E sunat për shëndes, sa shanse ka që edhe kjo mbledhje të dështoj si kundër dështoj ajo e një jave më parë? Janë gjitha shanset në fakt, sepse aktualisht e vetëm gjë që po ndryshon nëse mungon flamurnoka dhe gëzmend bardhi, ata që janë të përjashtuar për shkak të ngjarjeve të javës të shkuara, ndërkohë që të gjithë të tjerët që janë nga grupimi Berisha Bardhi kanë mbritur në sallë ku do të mbahej mbledhja e Komisionit të Reformës Zgjedhore, kanë zënë karrige të gjitha, duke bërë që aktualisht mbledhja të mos fillojë. Nuk kanë ardhur socialistët, as Damian Gjiknuri dhe as antarët e tjerë të komisionit, një lloj nuk ka ardhur ende. As Ali Beaj dhe Kreshnik Çollaku dhe Zonja Bano, që janë tre antarët e komisionit që përfaqësojnë grupimin zyrtar të Bashës. Pra aktualisht që po flasim, jemi në të njëjtat kushte. Ka ardhur e gjithë trupa opozitare, asa që ne e quajmë Foltorja, ndërsa nuk kanë ardhur ende Partia Socialiste dhe as bashkëkryetari i opozitës Enketi Dalin Beaj, i cili njëjtë bëri dhe javën e shkuar thirrri mbledhjen, por nuk erdhi të përballej këtu me kolegët e tij demokrat. Me sa duket, do të përsëritet njëti skenar, pra të shohim nëse Partia Socialiste do të kërkoj apo këmbgul që vërtet të vijoj komunikimi online i kësaj mbledhje, si që kërkoj dhe jam në parë, por nuk u pranua nga Zoti Ali Beaj, cili dëshiron që të jetë mbledhje online. Do të vijoj Ali Beaj të jetë sërish këmbgulës për një mbledhje fizike të deputetve, apor do të reflektoj për të kaluar online, si që ka bërë Partia Socialiste për çdo punim parlamentar, ku ka pasur bllokim, ngelet për tu parë. Por aktualisht ne jemi duke pritur së pari të vijë Partia Socialiste, e cila është grupuar, kanë ardhur në kuvent të gjithë, janë dy kate më poshtë pranë grupit parlamentar socialist, të gjithë antarët e PS-së përfshirë dhe antarët zvendësuese të komisionit, por nuk kanë ardhur fare në parlament, janë në Selin Hotel që kanë përballë kuvendit, Zoti Ali Beaj dhe tre antarët që i përfshin grupin të PD-së që ka vulën dhe logot, të cilët duhet të jenë të pranishëm për të filluar mbledhja pasi pata nuk fillon dot. Nuk ka agresion deri tani nga ana e opozitarëve të Foltorës, të gjithë paqësisht kanë ardhur dhe kanë zënë karriget të gjitha siç bën herën e shkuar, duke mos shkaktuar po themi ndonjë tepëri në dëmtim material, është kuvendit grumbullim karrigesh apo ndonjë skenë si kjo. Është thjesht një numër i madh deputetësh, rrëth 40 të tillë, të cilët kanë ardhur dhe janë pozicionuar në sallë duke uzurpuar të gjithë sallën. Një përsëritje e plot e asaj çfarë pam javën e shkuar, me përjashtimin që sot kuvendi nuk po lejon mediat të ta shohin nga afër këtë ngjarje, duke thënë se do të lejojmë të hyjmë vetëm kur të ketë filluar zyrtarisht mbledhja, gjithmonë nëse fillon një e tillë. Esiona, për këtë komision ka patur reagime dhe nga ana e ndërkombëtarëve, sa e ndihmojnë këto reagime nga ana e ndërkombëtarëve që të mblidhet fizikisht ky komision? Ndërkombëtarët në fakt nuk janë dalur në detaje se si duhet mblidhet komisioni dhe kush duhet ta drejtojë apo bashkë drejtojë atë. Ndërkombëtarët kanë kërkuar në mënyrë të përgjithshme një reformë gjithëpërfshirëse. Dhe gjithëpërfshirja nuk nënkupton një reformë vetëm e Ali Beaj, nënkupton një reformë me të gjithë palët politike që janë përfaqësuar në komision. Njëkohësisht kërkon dhe dialog politik dhe për dialogun janë përgjegjës së dyja palët. E njëjtë ndërkombëtarët kanë kërkuar edhe një normalitet parlamentar dhe mos normaliteti ose mos lejimi i këtij normaliteti është për përgjegjësinë e opozitarëve që vijojnë bllokimin për ato arsye që ata i kanë parashtruar. Kërkojnë të plotësohen tre kërkesa që nuk janë plotësuar deri tani, që të heqin dorë nga bllokimi. Kërkesa e parë ka të bëjë pikërisht me reformën zgjedhore. Ata kërkojnë që në vend të Damian Gjiknurit për Partinë Socialiste të mos ketë koleg Enketi Dali Beaj për opozitën, po të ketë Ojrt Bylykbashin. Aktualisht që po flasim, Enketi Dali Beaj ka mbështetjen e vetëm 7 deputetëve që i përkasin PD-së zyrtare të Bashës. Ndërkohë 47 deputetë të tjerë të opozitës kërkojnë që bashkëkryetar të jetë Ojrt Bylykbashi, gjë që është refuzuar nga Partia Socialiste, e cila thotë se bashkëkryetarin e përcakton partia dhe jo grupi parlamentar. Gjithmonë në kushtet kur PS-ja njeh për kryetar partie Zotin Basha dhe për kryetar grupi Zotin Bardhi, të cilët ka një konflikt mes tyre dhe ky konflikt përçohet në çdo institut parlamentar. Sot do të duhet kishte në tryezë kuvendi edhe një shkresë që dje ka dërguar 47 deputetë, të cilët kërkojnë jo thjesht zvendësimin e Ali Beajt, por kërkojnë zvendësimin të gjithë antarëve të opozitës në komision, duke thënë se 47 deputet duhet të kenë shumicën në komision krahasimisht me Zotin Basha, për cilën ata thotë do duhet të ketë vetëm një
antar të komisionit. Dhe propozojnë të largohet Çollaku, Alibeaj, Eralda Bano dhe të zvëndcohen me deputet të tjerë të Foltores që janë qarta zi besnik të grupit të Berishës dhe të Bardhit. Çka sërish duket që nuk është marrë dhe nuk përmeret në konsiderat nga grupimi më i madh parlamentar që është ai Partisë Socialiste. Ndërkombëtarët kanë vazhduar të kenë kujdes në thirrjet që bëjnë dhe duke i përsëritur thirrjet për dialog dhe duke treguar sa rëndësishme është reforma zgjedhore, sidomos aplikimi apo zbatimi i shumë rekomandimeve të OSBE-u dilit ndër vite, po ashtu edhe zbatimi i disa vendimeve të gjykatës kushtetuese të dhëna së fundmi që e bëj gati të pamundur zhvillimin e zgjedhjeve të reja të vitit 2025 pa një reform para prake elektorale. Por ndërkombëtarët, kryesisht OSBE-ja, ka qenë kujdesshme kur ka takuar të gjitha palët, ka takuar edhe Alibeajin si gjiknurin, ka takuar dhe Gazvend Bardhin si kryetar grupi. Pra duke i prekur kështu të gjitha palët, ka takuar dhe Ord Bylykbashin, ka takuar edhe Bledar Çuçin. Pra OSBE-ja, kur është përfshirë në, po themi, në nxitjen e këtij procesi, është përpjekur të dialogojë, të dëgjojë të paktën të gjitha palët e përfshirë. Edhe Alibeajin që zyrtarisht është bashkëkryetari i komisionit, edhe Ord Bylykbashin që synon të jetë kryetari i komisionit. Aktualisht që po flasim, do duhet të më jepni edhe pak minuta për të hyrë brenda në sallë dhe për ta vajuar te komunikimin, sepse sapo kanë hyrë anëtarët e Partisë Socialiste dhe do të mund ta shohim nga patjetër Siona, po. Vetëm një minutë ndërprerje për të shkuar atje. Faleminderit. Pa diskutim. Mirë, do jemi sërish me kolegen e Siona Konomi, pasi tashmë janë prezent edhe përfaqësues të Partisë Socialiste për të vijuar me mbledhjen e komisionit të reformës zgjedhore, duke kujtuar këtu që më herët grupimi i Berishës dhe i Bardhit ka ndërzuar në kuvent një kërkesë për ndryshimin e bashkëkryetarit të komisionit të reformës zgjedhore, zëvendësimin e Enkelejt Alibeajt me Ord Bylykbashin. Sot pritet që të mblidhet komisioni i reformës zgjedhore, sikundër më herët raportoi kolegja Siona Konomi. Në këto momente janë përfaqësues nga ana e Partisë Socialiste, të cilët po hyn brenda në sallën ku pritet zhvillohet komisioni i reformës zgjedhore dhe përfaqësues nga ana e mediave, të cilët mund të ndjekin këtë mbledhje. Janë këto pamjet e drejtë për drejta që vijnë nga mbledhja e komisionit reformës zgjedhore, një mbledhje e cila nuk dihet nëse do të mbahet apo mund të kemi sërish të njëjtat skenar sikundër patëm javën e kaluar ku u bllokuan punimet nga ana e foltorizve, nga ana e grupimit të Berishës. Ndërkohë, në këtë komision të reformës zgjedhore, Foltoria kërkon ndryshimin e bashkëkryetarit Alibeaj me Ord Bylykbashin. Duke kujtuar këtu që dëgjojmë njëherë fjalën e bashkëkryetarit Damian Gjiknuri. Kasandra, siç mund ta shikoni nga pamjet, nuk ka ardhur Alibeaj. Ka vetëm një dialog me Gjiknurin dhe antarët e tjerë të opozitës. Duket se është një ripërsëritje e asaj që ka ndodhi një javë më parë, ku dy karriget e dy bashkëkryetarëve janë zaptuar nga ana e zonjës Albana Vokshi. Është deputet Ervin Saljani që po debaton me Damian Gjiknurin, me bashkëkryetarin e këtij komisioni të reformës zgjedhore.
Shohim që të gjithë përfaqësuesit nga ana e majorancës po largohen, duket se nuk do të kemi një mbledhje të Komisionit për Reformën Zgjedhore. Janë këto pamjet e drejtë për drejta që vinë nga parlamenti. Shohim teksa ata largohen duke braktisur kështu një mbledhje e cila praktikisht nuk nisi si kunder ishte paralajmëruar. Nuk e di nëse kam kolegen e Sion Akonomi në këto momente. Po, Kasandra, si që mund të verifikonit edhe live, mbledhja sërish dështoj, pak minuta replika mes Partisë Socialiste dhe opozitarëve të foltore, sërish mungoj zoti Alibea, i cili ishte një prej atyre që kishte thirrur mbledhjen. Ndërkohë do të ketë komunikime, pastaj edhe të përfaqësuesve të opozitës dhe atyre të majorancës, në, për të kuptuar më mirë si vijon kjo reform, por do të presim pak çaste për këtë, ndërkohë që kërkojmë edhe ndjes për pamjet pak të lëvizjo që po transmitojmë për shkak të ngjarjes. Ndërkohë që do të nënvizoj që kishte edhe përfaqësues të OSB Odirit, zyrtar të cilët ndoqën në heshtje atë çfarë ndodhi, dhe kur OSB-ja kishte premtuar të ofronte ekspertizën që ishte kërkuar vetë komisionit nga dy bashkëkryetarët Gjik Nuri dhe Ali Beaj. Do të kemi një komunikim nga zoti Blyk Bashi, vetëm pak çaste më pas. Sigurisht do ta ndjekim misionin. Vetëm pak minuta të postohemi për efekt koordinues me zyrën e kuvendit. Siç e thash, Ordi Blyk Bashi është personi të cilin 47 deputetë opozitës e duan bashkëkryetar të komisionit, dhe duan të largojnë që aty zotin Ali Beaj, dhe bashkëkryetari nuk është thjesht një karrige, bashkëkryetari është një person i cili ka të drejta vetoje, pra është përcaktues në mënyrën se si e ndikon votën e vet. Por as ditën e sotme nuk u paraqit sikundër një javë më parë, zoti Ali Beaj nuk erdhi sërish. Po, Ali Beaj nuk erdhi as sot, duke lënë sërish të po themi të pazën karrigen e tij të bashkëkryetarit dhe njëkohësisht duke mos u përballur me kolegët e tij opozitar, pasi ky është një konflikt mes të dyja palëve, nuk është një konflikt mes majorancës dhe opozitës, të paktën çështja e bashkëkryetarit të komisionit, dhe pse vendimmarrja i takon në këtë rast Partisë Socialiste, e cila përcakton se e pranon apo jo kërkesën në kuvend të 47 deputetëve të opozitës për të zëvendësuar Ordi Blyk Bashin me Damian Gjiknuri. Ndjes me zotin Ali Beaj. Po, Siona, kemi ndjekur edhe këto pamje të drejtë për drejtas, kur të gjithë përfaqësuesit e Partisë Socialiste në këtë komision sapo hyn dhe patën një debat të shkurtër me deputetin Ervin Saljani dhe më pas u larguan duke braktisur kështu një mbledhje që as nuk nisi, apo jo? Mirë, është kolegja Sion Akonomi që po ndjek të gjitha zhvillimet që vinë nga mbledhja e dështuar e Komisionit të Reformës Zgjedhore, kur palët nga majoranca patën një debat me deputetin Ervin Saljani dhe më pas e braktisën mbledhjen, ndërkohë që Enke Leda Li Beaj mungoj sërish në këtë mbledhje, si kunder edhe një javë më parë, a i nuk u paraqit për të përballur me kolegët e tjerë, ndërko veprimet nga ana e grupimit të Berishës, veprimet penguese për të mbledhur Komisionin e Reformës Zgjedhore, vjojnë edhe në këtë tentativ të dytë për të pasur një mbledhje fizike për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Nuk e di nëse më dëgjon kolegja Sion Akonomi, ose se çfarë pritet nga ky komision. Si kunder raportoj më herët, kolegja Akonomi do të ketë një prononcim për mediat nga ana e Ordi Blyk Bashit, apo jo? Po, Kasandra, presim pak çaste sa të qëndërzohet, po themi edhe vendosje e një qëndrimit përbashkët nga ana e opozitarve, po ashtu edhe do të kemi një komunikim nga ana e majorancës pak më vonë. Ajo që u pas sot ishte e qartë, një deja vu e të prendet së shkuar, një blokim sërish i komisionit dhe një dështim i reformës zgjedhore.
do të flasë Saljani për sa duket, i cili në mungesë të bardhit dhe të nokës zoti Saljani se udhëheq aksion opozitar. E ndjekim. E patë edhe sot një teatr tjetër i përshtiri përfaqësuesve të mazhorancës, pavarësisht se 7 nga 7 deputetët që kanë marrë me dhunë bashkëkryesimin me votat e mazhorancës, kanë konfirmuar, po këshin konfirmuar pjesëmarrjen në mbledhje, edhe sot u bojkotua mbledhja siç është bojkotuar prej 2 vitesh më radh. E pa teatrin edhe nën qeshjen e përfaqësuesve të mazhorancës, kanë 2 vite që nuk bëjnë asgjë, nuk duan reformë zgjedhore, e than hapur aty në mbledhje që do të gjejnë forma tjera se si ta bëjnë reformën, po jo reformim zgjedhor, po se si ta adresojnë problematikat që ka adresuar gjykata kushtetuese, pra praktikisht kanë qartë që do përpiqen të blejnë vota për të bërë zgjedhjet kushtetuese, sepse nuk mund të ketë zgjedhje. Zgjedhjet janë antikushtetuese me këtë kod zgjedhor që është sot. Kjo është situata, kjo është tallja që bëhet përditshme me qytetarët, kjo është pengmarrja që i kanë bërë fatkeqësisht përfaqësuesve që kanë dalë edhe me vota të Partisë Demokratike, dhe ky është regjimi që kemi. Faleminderit. Mirë, ishte ky prononcimi i deputetit Ervin Saljani, i cili e quajti një teatr të përshtirë atë që ndodhi në sallën ku pritej që të mbahej mbledhja e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Kam tani sërish kolegen e Siona Konomi. Sikundër se u dëgjua, Ervin Saljani paralajmëroi se qeveria do të blejë vota për të ndryshuar kodin zgjedhor, duke e quajtur fars tentativën për të bërë reformë zgjedhore përmes këtij komisioni. Sipas zotit Saljani, as PD-ja zyrtare që bojkotoi, as Rama nuk dëshiron një reformë zgjedhore në këtë komision, dhe aqë më pak një reformë gjithë përfshirëse dhe konsensuale. Duke kuptuar sipas zotit Saljani se Rama po fillon të blej vota për të bërë një reformë zgjedhore që është detyrueshme për të aplikuar zgjedhjet e ardhshme në pranverën tjetër. Kështu që ky është qëndrimi i shkurtër i Saljanit që u theq aksionin opozitar në mungesë të Gazmend Bardhi, që është i përjashtuar. Do të kemi një komunikim tani nga zoti Bylyk Bashi, bashkryetari në tentativë po e quajmë këtij komisioni, sepse nuk është lejuar që të njihet mandati i tij i mbështetur nga 47 deputetë. Presim pak minuta. Është votuar nga ana e deputetëve. Kemi në këto momente një prononcim për mediat nga ana e Bylyk Bashit, e ndjekim. Sot ishte përsëri prova se si Partia Socialiste nuk kërkon një reformë zgjedhore, konsensuale, me një komision bipartizan që funksionon mbi bazën e konsensusit. Ose be Odiri para 2 ditësh u shpreh shumë qartë. Tradita mbi 20 vjeçare e komisionit konsensual bipartizan është një traditë, një praktikë e mirë jo vetëm për rajonin, por për gjithë OSBE-n. E thënë e zezë mbi të barë, pra është ajo që kërkojmë ne në mënyrë konstante. Një komision i cili përbëhet gjysma e tij nga mazhoranca, gjysma nga opozita, se cila palë përfshin të gjithë faktorët politikë dhe partitë politike brënda saj, bashkëkryetarët që mbajnë vetën i takojnë partisë më të madhe në mazhorancë dhe partisë më të madhe në opozitë, që është Partia Demokratike, që ne përfaqësojmë me kërkesë të qartë të pothuaj 50 deputetëve të parlamentit. Është rrëzuar njëherë kërkesa, qartazi, në vullnetin e shprehur të Edi Ramës për të mos bërë reformë konsensuale. Në thyrje të traditës 20 vjeçare. Të asaj që ka prodhuar një kod zgjedhor që si që thotë Odiri përbën një bazë të shëndosh për zgjedhjet demokratike, që ka garantuar 2 herë rotacion politik, Edi Rama këtë nuk e do. Ka blokuar rotacionin politik në përmjet zgjedhjeve të manipuluara, si ato 2017-ës, 2019-ës, 2021-ës, 2023-ës. Pavarësisht këtij qëndrimi, Partia Demokratike dhe gjithë opozitat, gjitha partitë e opozitës, gjithë koalicioni opozitar ka shprehur vazhdimisht gatishmërinë për të marrë pjesë në mënyrë aktive, konstruktive, për gjetur konsensus për të trajtuar atë që kërkojnë partnerët ndërkombëtar me deklaratën e fundit fare qartë nga Odiri. Rekomandimet ose bë Odirit të gjitha në përputhje me ato që kemi ngritur në shqetësime. Kjo është kërkesa e re, e dorëzuar dje në parlament, ku 47 deputet kanë firmosur kërkesën.
që Komisioni Reformës Zgjedhore të rikompozohet në përputhje me vullnetin e shumicës dërmuese të opozitës. Përsëri ne presim që majoranca të lërë lojën që bën me segmentet vogla. Shqipëria nuk ka nevojë për politikë që mbështetet politikë të njëanshme që mbështetet mbi patëritë. Është shumë e rëndësishme që të gjithë ne të marrim dhe trajtojmë ato që janë shqetësime thelbësore dhe jo të krijohen majoranca falso në parlament. Edi Rama e ka deklaruar qartë, do të kërkoj një shumicë numerike. Ndërkohë ajo që ne kërkojmë dhe që ofrojmë është eksakt ajo që Edi Rama kërkonte me të drejtë dhe ja garantoi majoranca e Partisë Demokratike gjatë kohës që PS-ja ishte në opozitë, ku ata të kishin bashkëkryetarin, gjysmën e tyre në komision dhe të drejtën e vetës. Ishte ai mekanizëm që garantoi një përmirësim të zgjedhjeve që mundsoi që të kishte rotacion në vitin 2013. Atë që arriti, atë kërkon të mos ja lejoj opozitës. Kjo është kaq e thjeshtë. Nuk ka asnjë gjë më të thjeshtë se sa kaq, por mund t'i jap dhe një shembull. Ajo që kërkon Edi Rama është që ndërkohë që gjithë e dinë që ka më pak se sa 1.7, 1.6 milion shtetas në Republikën e Shqipërisë, ai përsëri do të përsëri zgjedhje ku votojnë si 2021-in 1.7 milion njerëz. Ktu nuk ka popullsi Edi Ramës si dalin shifrat më të larta. Ky është standardi i zgjedhjeve që i kërkon, ky është standardi i zgjedhjeve që ne duam të zhbëjmë nëpërmjet komisioni konsensual, konstruktiv që trajton rekomandimet e superiorit. Faleminderit. Mirë, ndoqëm fjallën e Oerd Blukbashit në këtë momente, nuk e di nëse kam kolegen e Siona Konomi, e Siona më dëgjon. Cilat ishin mesazhet që përcolli bashkëkryetari në tentativ, po e quajmë kështu pra, Oerd Blukbashit në prononcimin e tij për mediat? Ishte një nënvizim i shqetësimeve se majoranca do të bëjë një shumicë numerike, do të miratoj reformën zgjedhore pa negociuar me grupin parlamentar demokrat këtu në parlament, por do të kërkoj individ të veçantë për të miratuar reformën zgjedhore. Zoti Blukbashi u përpoj të kujtonte se si OSB Odiri ndër vite ka kërkuar një përfaqësim të drejtë dhe proporcional sipas peshës së gjithë secilit në komision të reformës zgjedhore dhe ka kërkuar një reformë konsensuale. Pra edhe njëherë Blukbashi nënvizon se nëse Partia Socialiste, siç ka thënë kryeministri Rama, do të shkojë të miratojë ndryshime në kodin zgjedhor, vetëm duke siguruar vota individësh të veçantë dhe duke shpërfillur grupin e madh parlamentar opozitar, që është grupi i Partisë Demokratike i uthequr nga bardhi, kjo do të minonte zgjedhjet dhe për Oerd Blukbashin ky është skenari i Ramës për të penguar rotacionin politik në Shqipëri. Do duhet ta ndërpresim këtu për të vijuar jashtë saj godine dhe në orën 12:30 do të kemi një komunikim nga bashkëkryetari socialist Damian Gjiknuri për të mësuar se çfarë ka vërtet ndërmend të bëj Partia Socialiste, a kanë ndërmend ata të kalojnë me mbledhje online vetëm me Alibeajin apo a kanë ndërmend që të bëjnë vërtet një shumicë numerike sikundër se zoti Rama ka paralajmëruar nga Shëngjini pak javë më përpara dhe sa do ta respektonte kjo shumicë numerike rekomandimin e Odirit për një reformë gjithëpërfshirëse. Sigurisht se Siona mërkon tënde, ne do jemi sërish në transmitim të drejt për drejt me raportimet që vinë nga kuvendi dhe çdo zhvillim që i takon Komisionit të Reformës Zgjedhore. Kemi një ndërprerje të shkurtër, rikthehemi vetëm pas pak.